Në Maqedoninë e Veriut tashmë u kuptua se kush do të shkojë në raundin e dytë të presidencialeve të 8 majit. Ajo është Gordana Sirjanovska Davkovka e VMRO dhe VMNS dhe i dyti që do të shkojë në balotazh me të është presidenti aktual Stevo Pendarovski. Por ajo që vlen më shumë për ne është renditja e kandidatëve shqiptar Bujar Osmani i tretit dhe Arben Taravari i katërti. Sipas të gjitha llogarive, nëse votat e të dyve do të kishin qenë bashkë për një kandidat, atëherë shqiptari kandidat do të ishte i dyti e do të shkonte ai në balotazhin e 8 majit. Ne do të lidhemi me Shkupin, atje ku na pret gazetari ynë Tomor Avdia për të na sjellë më shumë detaje së pari të morë si janë shifrat e fundit. Po, shifrat e fundit të cilat publikuan Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve duket që gara vazhdon të jetë e fortë dhe kandidatët janë në numrimet e fundit të votave, ku siç duket në monitorin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, Stevo Pendarovski vazhdon të ketë 156.000 vota, 19.9% e votave. Zonja Gondarovska ka 350.000 vota ose 20.5% e votave dhe zoti Arben Taravari ka 75.000 vota, të cilat i kanë grumbulluar në raundin e parë të votimeve. Të dy kampet kanë shpallur fitoret e tyre, ku siç duket kampi i Maqedonas është duke festuar këtu shumë afër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë kampi shqiptar ka zgjedhur të festojë të ndara, ku Bujar Osmani ka shpallur fitoren, i cili ka theksuar që ka arritur një fitore ndaj kandidatit të vet, nga kandidati që tjetër shqiptar, zotit Taravari. Le të ndjekim një pronësim të tij. Fitore në Manastir, në Çuçar Sandel, në Veles, fitore e thellë në Kërçov, fitore në Karposh, dhe pritni pak, fitore në Gostivar, fitore në Krushev, në Kumanov, në Shqytorizar, në Petrovec, në Qendër Zhu, ta shkjo për mu, në Qair, në Qendër, në Butel, në Sopisht, në Mavrov, në Dibër, gjithë andej në Republikë, fitore e thellë e Frontit Evropian. Fitore e thellë e Frontit Evropian, thot zoti Osmani Tomor, megjithatë duket e çuditshme sepse në Shkup ka patur festë edhe me fishek zjarre edhe me daulle përgjatë këtyre orëve. Megjithatë, çfarë thot kampi tjetër që të përcjellim atmosferën e të gjitha selive të partive shqiptare atje? Po, sigurisht Izet Megjithi ka reaguar më njëherë dhe ka thënë që fitoria do të ishte e madhe, do të ishte për në çonse do të kishin pasi kandidatë të përbashkët. Ai ka theksuar se kjo fitore do të arrijë në çonse votat do të bashkoheshin. Le të ndjekim edhe një deklaratë të zotit Izet Megjithi. BD arriti të shkatroj mundësinë që presidenti i parë shqiptar të zgjidhet tash në vitin 2024 në zgjedhje të drejtpërdrejta. Nëse do të donin vërtet që presidenti i shtetit të ishte shqiptar, do të ishin koordinuar me ne për të patur një kandidaturë të vetme shqiptare. Përveç kësaj, BD do shkruhet me shkronja të zeza në historinë e re politike si një parti që punon kundër çështjes shqiptare për hir të mbrojtjes së kriminalëve nga radhët e saj. Dhe reagimet sot e në vijim do të jenë të shumta, megjithatë të morë për ta përfunduar këtë lidhje se me gjas brenda pak orësh do ta kemi rezultatin e këtij raundi të parë dhe sa përqind e votave kanë mbetur për të u numëruar. Kanë mbetur më pak se 8% e vota për të numëruar dhe kjo pritet se pak minuta më vonë do të kemi rezultatin përfundimtar, i cili do të çojë të dy kandidatët ose në balotazh, ku siç duket presidenti aktual Stevo Pendarovski do të jetë njëri prej kandidatëve në 8 maj me zonjën Stefana Gondarovska, cila do të jetë kandidata tjetër e VMRO të PMNs, që do të shkojë në raundin e dytë të votimeve, por ajo çfarë do të përcaktojnë në këtë raund të dytë të votimeve është vota shqiptare, cila do të jetë vote përfundimtare që kush do të jetë në kreun e shtetit të Maqedonas për 5 vite të ardhshme. Dakor, dhe për këtë na ndihmon në një analizë në këtë moment e zoti Visar Ademi. Faleminderit shumë të morë për këtë raportim. Visar...